طبعاً كم بتمينة؟ تكيرة بتمينة. تكيرة طبعاً كم بتمينة؟ 30 غرش بيت. شو كوري بتمينة طورت أصبو فلوفا. Aktiviteti ka për qëllim me ka pas për qëllim në fakt se përfundoi kryse me gëzu fëmijët e klinikës pediatrike, me prugëzim të fëmijët e klinikës, posaçërisht për fëmijët në hemato-onkologji që janë shkrimën katin e 5, për cilët kërë fokusova këtë si siguron kreti ilaçet.